Përshëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 17 në RTK. Rusia po vazhdon sulmet ushtarake për pushtimin e Ukrainës. Në shumë qytete janë dëgjuar shpërthime. Ushtria Ukrainës ka thënë se ka vrarë rreth 50 ushtarus, ndërsa nga ana Ukraina se raportohet se janë rreth 40 ushtar të vrarë, por derisa banorët kanë filluar të largohen nga këto zona. Ndërkohë, presidenti Amerikan Joe Biden ka mbledhur këshillin e sigurisë kombëtare për të diskutuar rreth agresionit rus në Ukrainë. Tendenca destabilizuese të saj nëpërmjet përdorimit të aleatit të saj tradicional Serbis synojnë të shkaktojnë destabilizim edhe në rajonin e Ballkanit. Përpjekjet e tilla i dënojmë fuqishëm, siç edhe dënojmë edhe kërcënimin e hapur dhe tendencën për pushtimin e Ukrainës nga Rusia. Krye parlamentari Glauko Njufca, seancën e sejnë se nisi duke dhënë mbështetje për Ukrainën. Kuvendi Republikës Kosovës zyrtarisht e dënon ashpër ndërhyrjen agresionin ushtarak të Rusisë kundër Ukrainës, Kosovës dhe populli Republikës tonë qëndron përkra popullit Ukrainas dhe solidarizohemi me ta në këto kohë vështira. Agresioni Rusisë mbi Ukrainën, kryeministri Kurti e cilësoi ditë tragjike për Europë. Duke të brengosur me ndikimin të ketë, kjo lëre, shumë e madhe, me pasoja tashmë tragjike, edhe në rajonin tonë, posaçërisht në Republikën e Kosovës, mbrëm kemi mbajtur edhe një mbledhje të Këshillit të Sigurisë, ku me disa prej ministrave dhe me drejtues të institucioneve tona të sigurisë, kemi vlerësuar, analizuar dhe diskutuar për situatën aktuale dhe për masat që duhet të ndërmarrim në mënyrë që orientimi ynë evropian dhe euroatlantik të jetë në nivelin, në cilësin, në intensitetin më të lartë mundshëm. Ministria e Mbrojtjes së Kosovës përsëriti kërkesën drejtuar SBA-s e NATO-s. Është koha që SBA të miratoj kërkesën tonë të kahershme për vendosjen e bazës së përhershme ushtarake amerikane në Kosovë, për arsye në njëjtë. Gjithashtu vlerësojmë se është koha që kërkesa jon e përhershme për antarësim në NATO të trajtohet me seriozitetin maksimal dhe vendimarrje konkrete pozitive. Të një zëri janë edhe partitë opozitare duke i dhënë mbështetje Ukrainës. Edhe unë në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës të shprehim mbështetje për rrështimin tashmë tradicional të shtetit Kosovës e institucioneve të Kosovës me aleatët tonë perëndimor në dënimin e agresionit rus mbi Ukrainën dhe popullin e Ukrainës. Ndajmë shqetësimin e thellë me botën demokratike për këtë akt të rënd e të papranueshëm dhe mbështesim qytetarët Ukrainës që janë detyruar të mbrojnë jetën dhe lirinë e tyre, duke u solidarizuar plotësisht me ta në këtë orë të errët të historisë evropiane. Jemi përkrah botës demokratike kundër agresionit rus në Ukrainë. Agresioni pa provokuar dhe i pa drejt duhet të ndalet më njëherë. Fitoria është e lirisë dhe demokracisë. Lutjet tona janë për popullin trim dhe krenar të Ukrainës. Ndërkohë, edhe lider të Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut, Malit të Zi, Kroacisë dhe Bosnjës kanë dënuar operacionin ushtarak të Rusisë kundër Ukrainës. U kthehemi i zhvillimeve në vend. Votimi i projekt ligjit për byron shtetërore për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme është shtyrë për një afat të pacaktuar deri në përgjigjen nga Komisioni i Benedikut. Kryetari i Kuvendit Glauko Njufca ka bërë të ditur se do t'i drejtohet për opinion këtij komisioni pas kërkesave të opozitës që fillimisht merret edhe mendimi i Benedikut. Ndjekim disa deklarime gjatë seancës së sotme të Kuvendit. Në Kosovë për më shumë se 2 dekada në mas të madhe ka sunduar paligjshmëria. Herë zbrastirat ligjore e herë jo efikasiteti organeve drejtësisë kanë lënë mundësi për rritje të kriminalitetit dhe kanë krijuar kulturë të pandëshkueshmërisë. Pala ka të drejtën e justifikimit pasurisë pra pranë institucionit, mirë po nëse gjykata vlerëson që pasuria është pa justifikueshme dhe me vendim e konfiskon, ajo e ka të drejtën deri në shkallën e tretë, madje deri në gjykatën kushtetuese. E para, cenohet kapitulli i dytë i kushtetutës, mbrojtja e pronës dhe drejta në pronë, si një prej drejtave fundamentale. Kjo për shkak se byroja shtrin kompetencat e veta deri në nivelin e cenimit arbitrar të pronës
për mes propozimit të masave të përkëshme dhe pamësimit të qasis së shtetarve në pronat e tyre. Pra një njeri që zgjidhën ka shumica politike, s'ka se si mos jetë politik. E kur është politik, s'ka se si mos jetë i cenushëm dhe pavarësia e tij të jetë e cenushme. Kjo varësi në një temë kaq të rëndësishme, sikurse drejtësia dhe ka shumë rëndësi, se s'po flitet për një vetëm të thjesht të kuvendit në tema tjera ku zgjedhë me shumicë votash, por për drejtësi, bëhet mjet potencial i persekutimit politik. Bëhet mjet potencial i qërimeve të hesapeve brenda spektrit politik në Kosovë. Nëse ka kundërshtime serioze me praktikat bashkohore të ligjbërjes dhe shkel parimet universale në mbrojtjes e drejtave të njeriut dhe të njëjtën kohë bjendesh me hetimin dhe detyrat që kanë institucionet tjera në shtet duke përfshi institucionin e prokurorisë dhe gjykata. Me qenë se pesho që është emrusi për bashkët i opozitës, si zduket edhe kjo kërkesa për t'ju drejtuar Komisionit Venedikut, unë po bëhem garanti kësaj, sekretari kuvendit, pra, sekretari kuvendit, e kam këtë kapacitet ligjor, që ma ofrem kushtetuta dhe ligjet për t'ju drejtuar Komisionit Venedikut, kështu që këtë ligj do t'ja drejtoj Komisionit Venedikut. Komandanti i FSK-s General Lejtnant Bashkim Jashari u prit sot në Tiranë në një vizitë zyrtare nga shefi i shtabit të përgjithshëm i forcave të armatosura të Shqipërisë, General Major Bajram Bekaj, si dhe nga zëvendës ministrja e mbrojtjes Dallon Dyshebici. Fokusi kryesor i takimit ishte diskutimi i çështjeve të përbashkëta në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë në kuadër të thellimit të bashkëpunimit dypalësh. Gjithashtu, u diskutua për situatën e përgjithshme geopolitike dhe ndikimet potenciale në rajonin tonë. General Jashari shprehu besimin se bashkëpunimi i shkëlqyeshëm mes forcave toksore të dy institucioneve do të thellohet edhe më tej në të ardhmen në kuadër të bashkëpunimit dy palësh dhe shumë palësh ushtarak. Reforma në administratën publike ka një rol qëndror në programin qeverisës së Kosovës, tha kryeministri Albin Kurti në konferencën Progresi në reformën e administratës publike në Kosovë 2022. Ai tha se reforma në administratën publike është standardi bosht për antarësimin e Kosovës në Bashkimin Evropian. Një nga përbërësit kryesor për një zhvillim të qëndrueshëm, sipas kryeministrit Kurti, është një administratë publike efektive, llogaridhënëse dhe orientuar drejt qytetarëve, derisa theksoj se administrata jonë publike përballet me sfida nga më të ndryshmet. E për herë të tretë, punëtorët e Feronikelit kanë protestuar. Ata kërkojnë nga qeveria sigurimin e energjisë mjaftueshme elektrike për funksionalizimin e kësaj kompanie. Ata kërkuan të takohen me deputetët më të cilët edhe biseduan. Erdhën nga Drenasi e protestuan para qeverisë. Këta janë punëtorët e fabrikës Njuko Feronikel. Për shkak të krizës energjetike, nga tetetori nuk është duke funksionuar fabrika e ata kanë mbetur me gjysmë pagash. Ndërprerja punës në kompani ka gjeneruar tëra probleme, si ndërprerjen e pagesës së plot mujore të punëtorve, krijimin e rasteve sociale, humbjen e tregit si faktor tjetër dytësor. Deri më tani, qeverisë ju kemi drejtuar shumë herë me shkresa në mbështetje duke filluar edhe para datës 8 tetor 2021, por hulumtimin e mundësive për këtë kalimin e krizës, por jemi mbetur pa përgjegje. Pas qeverisë, punëtorët ju drejtuan kuvendit. Nuk jemi për një lëndu, asë të shumë milionash në rëthon. Jo, bravo, jo, bravo. Jo, është përgjegje organizuar fatësore, nështë të janë në një shumë, në duke. Punëtorët kërkuan të takohen me deputetët që ishin në seancë. Disa prej tyre i u përgjigjën pozitivisht. Qërisht e kam ngritur këtë shqepsim edhe parë 2 muive, 3 muive, edhe me Ministrin e Financave, edhe në Kuvend Kosovës. Nuk ka vullnet me gjithë zgjidhje, me mështet, metalurgjin e Feroniklit. Ne si parti politike e përkrahim shqetësimin e ju dhe do të mundohemi me gjithë zgjidhje, me përkra dhe që vërinës o vjendën me zgjidhje, me ndonjë zgjidhje ose me kërkuna
zgjidhje për çështjen. Ishte deputeti i vetëvendosjes Sali Zyba, i cili ftoi përfaqësuesit e sindikatës që të takohen me Mimoza Kusari Lilën, takim ky i cili u cilësua i frytshëm. Ne morëm zotimin si grup parlamentar që me qeverinë e Republikës Kosovës shtëshohim modalitetet për çfarë do mundësie të zgjidhjes që të mos ketë probleme dhe ndales të vazhdueshme edhe në muajin mars dhe prill për ndërmarjen. Po shpresojmë se grupi parlamentar i VVS dhe qeveria e Republikës Kosovës në krye me Albin Kurti do të merren më seriozisht me çështjen e Feronikës. Gash. S'ka më se nuk realizohen kërkesat. Po shpresojmë se do të realizohen. Po shpresojmë se do të realizohen, po më duket se kemi gjetur një mirë kuptim, kështu që besoj se do të realizojmë. Punëtorët ankohen se nëse situata vazhdon të mbetet e njëjtë, rrezikojnë të mbesin pa punë. Kërkesa e tyre e vetme është sigurimi energjisë elektrike nga shteti deri në 10 megawatt për funksionimin e fabrikës së Feronikelit. Do të flasim tani për pandeminë. Në 24 orëshin e fundit, 3 persona kanë humbur betejën me COVID-19, ndërsa janë regjistruar 189 raste pozitive. Në njoftimin e Ministrisë së Shëndetësisë bëhet e ditur se numri total i rasteve aktive është 2996. Sipas njoftimit, në 24 orët e fundit janë dhënë 912 doza të vaksinës kundër COVID-19. Të ndruar shikues, këtu po e përmbyllim këtë edicion të lajmeve. Bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendje. Mirupafshim.